Rreth 95% e popullsisë së fshatit janë të besimit musliman, por çdo 29 shtator shkojnë në kishë. Është festa e Shënuhillit që bën bashkë banorët e fshatit Mali i Bardhë të Kurbinit. Çdo festë që bëhet, unë kam marrë. Vetëm për këtë kishë nuk di shumë për para gjëra, po unë di se ka qenë shumë vende të mira këto. E sa që në fshatin e tonë, të vinë. Çdo festë që bëhet, unë pi për vetë. Kjo zonë në Kurbin është dëshmi për harmoninë fetare të shqiptarëve ndër shekuj, ku pavarësisht besimit të tyre, mbi gërmadhat e kishës së vjetër, një objekt kulti 700 vjeçar, disa vite më parë ndërtuan kishën e re. Kjo kishë duket se ka afruar më shumë muslimane të krishterë. Banorët të fshatit tregojnë se vizitonin dhe kur ishte e ndaluar. A shumë më mirë kishë e vjetër, kina pasash në me partinë e punë, shëroshim kalamajt. Tu kena pasur, unë ku marrë për vetën time, gjithmonë. E ne përshdo vitë vishë tu, e ne para vitit vinë, që përshdo unë ashe për të marrë të vinë për herë të unë. Pak katolik janë këtu naltë, po kina besim ke kisha, shumë. Po, për shërimet, mu apo mi ka shëru kella me të emi. Për jurej nga zemra, fshatit Malbar, gëzuar shumë hillin. Ki shumë hillë që i përjeshëm dhe të shikohet dhe sheku, si që është të shikohet dhe nësot, dhe të shikohet dhe një mi sheku i tje. Teksa ju uroj festën e Shënuhillit, krye bashkjakja e Kurbinit, Majlinda Cara, tha se ky fshat është shembulli harmonisë fetare mes banorve. Ju keni treguar ndër vite mirësinë tuaj, bashkëtesën me njëri tjetrin, dhe kjo është gjëja kryesore e këtij fshati, bashkëtesa fetare. Këtu është si në çdo fshat tjetër të Kurbinit, por këtu është me vlerat më të mëdha, pasi sot edhe në oborrin e kësaj kishe jam e bindur që ka një pjesë më të madhe të komunitetit musliman se sa katolik. Muslimanët e krishterë në Mal të Bardhë kryejnë bashkë ritet fetare për festën e Shënuhillit. Ndërkohë, çdo vjesht, këtë fshat me histori të rrallë vizitojnë dhe banorët të zonave përreth.